Sot ne kemi një pjesëmarrje të veçantë nga Familja Perandorake Austriake. Kemi nderin të kemi në mesin ton dukra Imre von Habsburg-Lothringen. Më lejoni të bëj një prezantim të shkurtër. Archduke Imre lindi në vitin 1985 si djali i Karl Christian von Habsburg-Lothringen dhe princeshës Maria Astrid të Luksemburgut. A i punon si konsulent financiar i specializuar në promovimin e investimit të përgjegjshëm etik në dritën e parimeve të mësimit moral katolik. Është martuar me Kathleen Elizabeth Walker në 8 shtator të vitit 2012 në Washington DC dhe janë prindër të 4 vajzave të mrekullueshme. Gjithashtu, duka Imre është zëvendës president i Akue Lois Edzelje, një organizat që i vjen në ndihmë familjeve në vështirësi ekonomike dhe është gjithashtu një promovues i trashëgimisë së stërgjyshit të tij, perandori të Karlit të bekuar, pasuesi i Archdukës Franz Ferdinand. Mirë se vjen duka Imre. I guess we have to work with this until they bring the other one. Okay. Well, I think I do that. thank you very much for welcoming me here. Thank Thank you to all the organizers of the Albanian Pro-Family and Life Coalition, and especially to Reverend Akil Pano for this warm welcome. And all those who are working tirelessly to defend life and family in Albania, Europe, and in the world. It's the first time for me in Albania, but it's not the first time I'm trying to come in Albania. 20 years ago, in 2005, I came with my parents, but was stopped at the border. I did not have any visa and probably looked a little bit too suspicious and touristy. I did not know anybody in Albania, but today I came in without visa and have several friends in this country. I had the chance to travel quite a lot for my work and my engagement, mostly in Western and Central European countries. Për shkak të punës kam angazhime të mia, kam mundësi të udhtoj dhe të shkoj në shumë vende të ndryshme, kryesisht në Europën qendrore dhe perëndimore. Countries that are linked, as you may know, to my family that had the honor to serve about 15 European countries for more or less 600 years. Vende të cilat familja ime pati mundësinë të shërbej për rreth 15 prej tyre për një periudhë gati 600 vjeçare. And as it was said, the last emperor and king was my great-grandfather Karl. Edhe siç u tha, perandori I fundit ishte stërgjyshi Im Karl. But what strikes me with Albania, and this is a similarity with many Central European countries, Por ajo që më bën përshtypje për Shqipërinë edhe për vende të tjera Europian të ngjashëm is the strong identity of Albanians throughout their long history, in good moments but also in difficult moments. Është elementi I vazhdimësisë që kam vënë në Shqipëri dhe vende të tjera në historinë e tyre të gjatë. You had many changes of regimes, you were occupied, you had independence, but throughout this time you kept a strong identity, and I should even say a very strong love for your country. Ju keni pasur shumë ndryshime, kapërcime nga lufta në paqe, megjithatë në gjithë këtë keni ruajtur një identitet, madje një dashuri fort për identitetin tuaj. And this love I could really feel strongly talking these last 2 days with Reverend's son, Jonathan Pano. Edhe këtë dashuri e kam ndjerë më shumë duke biseduar gjatë këtyre 2 viteve me djalin e Reverendit Jonathan. So God, family and nation,
three words that I would like to share a couple of thoughts on. Ndaj Perëndia, kombi edhe familja, tre fjalë mbi të cilat dua të ndaj disa mendime. First, I like the order in which it is put. God first, then the family, and then the nation. Së pari më pëlqen Perëndi në cilën janë vendosur familja, Perëndia I pari, Zoti I dyti, Zoti, familja, kombi. Yes, God comes first and should always comes first. Perëndia vjen I pari dhe ai duhet të vijë I pari gjithmonë. There is a tendency since Enlightenment and even before for man to emancipate from God. Ka një prirje që nga koha e iluminizmit e tutje që njeriu të shkëputet nga Perëndia. Man does not want to depend from anyone and especially not from a God. Njeriu nuk dëshiron të varet nga askush dhe veçanërisht nuk dëshiron të ketë varësi nga Perëndia. But this is a great risk for mankind and for our society. Por ky përbën një rrezik të madh për njerëzimin edhe të gjithë shoqërinë tonë. Because if God is no present, then we don't have a higher authority to remind us the fundamental rights of the human person. Sepse nëse Perëndia nuk është I pranishëm, atëherë ne nuk kemi një pushtet apo një autoritet më të lartë tek I cili të gjykojë mbi parimet tona bazë. As an example, the EU is sadly pushing to enshrine the right to abortion in the Charter of Human Rights. Për një shembull të kësaj mund të vëmë Bashkimin Evropian I cili po synon që ta bëjë të ligjshme të drejtën e abortit duke përfshirë në Kartën Evropiane të Drejtave të Njeriut. But the question is, where do we get this authority to decide what is a fundamental right? Por pyetja ngrihet, ku e marrim autoritetin apo pushtetin për të ndikuar në këtë të drejtë themelore? The truth is, we do not grant ourselves a fundamental right, we receive it from a higher authority. E vërteta është që ne nuk mund t'i japim vetes një të drejtë themelore në vetvete, por e marrim nga një autoritet më I lartë. If we reject God, then we face the risk of fundamental rights fluctuating through majority and popular trends. Në qoftë se e mohon apo hedh poshtë Perëndin, atëherë heq nga loja të bazament të fuqishëm mbi të cilin të diskutosh për të drejtat themelore. It is no wonder that God is unacceptable for many regimes. They know it is a threat. Dihet që Perëndia për shumë regjime do të përbënte një kërcënim në vetvete. And Albania experienced it in a radical way, being a country that said to be totally atheistic and also said that priests and pastors are enemies of the nation. Shqipëria u përballua me këtë në mënyrën më radikale të mundshme kur deklarua një vend ateist dhe njerëzit e klerikët u diskutuan denoncuan si një rrezik për kombin. But there was always resistance. And I like this example of the Albanian Cardinal Simoni in the north of the country, who was arrested on Christmas night 1963. Por gjithmonë pati kundërshti ndaj këtyre përpjekjeve, siç është rasti I kardinalit Simonit, I cili u arrestuar në vigjilën e Krishtlindjeve të 1963. He was in prison for 25 years, Ai u burgos për 25 vjet, but continued to say mass, to confess, to evangelize in secret. por megjithatë fshirazi ai vazhdoi të mbante mesha, të merrte rrëfime edhe të vazhdonte në fshehtësi. And he wrote on the wall of his prison, Jesus is my life. Edhe shkroi në murin e qeverisë së tij, Jesi është jeta ime. Second word is family. Fjala e dytë është familja. Already the Greek philosopher Aristotle said that the family is the very first cell of society. Ndërkohë filozofi grek Aristoteli kishte thënë që familja është qeliza e çdo shoqërie. And this was later developed by Muslim and Christian scholars,
and we are all united in this belief that the family is the basic institution of our society. Dhe kjo vendësi u zhvillua mëtej nga studiuesit e krishterë dhe musliman duke deklaruar që familja është qefiza e shoqërisë. The Heritage Foundation that Fondacioni Heritage defines marriage, on whom family is based, as follows. e përkufizon martesën në këtë mënyrë. Marriage, the union between one man and one woman, and family are the building blocks of all human civilization and the primary institution of civil society. Martesa, bashkimi midis një burri dhe një gruaje dhe familjes janë llojet ndërtuese të gjithë qytetërimit njerëzor dhe institucioneve kryesore të shoqërisë civile. And why is that so? Dhe pse There are several reasons for this, but what is fascinating is that theological reasons are in total coherence with scientific and social reasons. ka shumë arsye, por një nga arsyet themelore dhe magjese është që aspekti teologjik ka një vazhdimsi, ka një koherencë të qëndrueshme në këtë diskutim. It is, for instance, proved that individuals do better emotionally, financially, educationally, and socially when they are part of an intact family. Për shembull, është vërtetuar që individet e një shoqërie janë më mirë emocionalisht, financiarisht, nga ana arsimore dhe shoqërore kur janë pjesë e një familje të paprekur ose solide. And my favorite research discovery is that there is a direct link between worshipping God and strong families. Edhe studimet të tjera në cilat kam ndeshur tregojnë qartë që ka një lidhje të drejtë për drejtë midis besimit të Perëndimit dhe forcësisë një familje. When both are combined, human and social capital is increased. Kur çiftohen të dyja, kapitali njerëzor dhe familjar shtohet. And benefits for children, adults, and the whole society multiplies. Dhe përfitimet për individët, për fëmijët edhe për të gjithë shoqërinë shumë fishohet. A couple of years ago, I was working with Pat Fagan from the Family Research Council, Disa vite më parë po punoja me një përfaqësues të Këshillit të Përkërtimit Familjar. and he put it in a simple but very powerful way. Dhe ai e përmbylli në një mënyrë të thjeshtë por të fuqishme. Children strive within loving families. Ai tha që fëmijët lulëzojnë në familje ku ka dashuri. Family life strives when it is built on intact marriage. Dhe jeta familjare lulëzon kur është e ndërtuar një familje të qëndrueshme. And intact marriages strive when there's regular worship of God. Dhe martesa e mirë qëndron kur ka një adhurim të vazhdueshëm të Perëndisë. But family is also about transmitting our faith, our family principles, our history, our traditions. Por familja ka lidhje edhe me përcjelljen e vlerave, traditave, kulturave tona. And this brings me to the last word, nation. Dhe kjo më sjell tek fjala e fundit, kondi. Nation is very often linked to concepts such as mother nation or fatherland. Shpesh kondi lidhet me koncepte si mëdheu apo atdheu. There seems to be a filial relation with our country. Duket sikur ka një marrëdhënie birësore me kondin tonë. Allow me to quote Pope John Paul II, who traveled the world and had a passion for history and peoples from all different backgrounds. Më lejoni të citoj Papën John Paul II, i cili udhtoi nëpër botë, kishte një pasion të madh për vendet e botës, edhe thotë kështu. He said, if we ask where patriotism appears in the Decalogue, in the Ten Commandments, the reply is without hesitation the fourth commandment.
Ai thot, nëse do të përpiqemi të gjejmë një bazë se ku patriotizmi gjendet tek dekalogu apo 10 urdhërimet, ai gjendet në urdhërimin e 4. The fourth commandment demands to honor our fathers and the mother, and it's the same for a country. Dhe është urdhërimi I cili detyron nderimin për baban edhe për nënën, dhe kjo është e rëndësishme për kombin. Spiritual and cultural heritage is being passed on through a mother and through a father. Ka një rrezik të vazhdueshëm kulturor I cili vazhdon në lidhje me babain edhe me nënën. And it is the same for a country. Edhe vlen edhe për kombin. But there's also a danger, and we see it throughout history, and we also see it today. Është një rrezik tjetër që ekziston të cilin e kemi parë të historisë njerëzore dhe e shohim edhe sot. It is when the love of country becomes a god. Kur dashuria për kombin bëhet në vetvete perëndi. When patriotism encourages, through political means, a feeling in order to secure our acceptance of political wickedness. Është ajo ndjesia që vjen kur dashuria për kombin bëhet në vetvete një thirrje apo një vazhdimsi për të dashur dhe për të mbajtur vazhdimsinë e gjërave së qartë. And this is not authentic patriotism. Edhe në vetvete ky nuk është një patriotizëm autentik. Patriotism should also not be based on the hatred of the other. Patriotizmi nuk duhet bazuar në urrëtitjen për tjetrin. Authentic patriotism should instead be based on the love of our own nation because of the rightful pride and love of who we are. Patriotizmi I vërtet duhet të mbështetet tek dashuria e drejtë për tjetrin edhe tek ajo që ne jemi në mënyrë të drejtë dhe të saktë. The love of who we are, of what we have achieved, Asaj që jemi, asaj që kemi arritur, the good moments, but also the less heroic moments of our history, and we all have some. Momentet e mira, por edhe ato momente më pak heroike, edhe ne gjithë kemi pjesën tonë. C.S. Lewis says it in a beautiful way. Shkrimtari C.S. Lewis e thot në këtë mënyrë. It is like loving your children only if they behave good. Është si të duash fëmijët e tu vetëm nëse ata sillen mirë. Loving your wife only while she keeps her looks. Ta duash gruan vetëm edhe për sa kohë ajo vazhdon të jetë e pashme. Or loving your husband only so long as he is famous and successful. Ose të duash bashkëshortin tënd për aq kohë sa ai vazhdon të jetë I famshëm edhe I suksesshëm. No man loves his city or his country because it is great, but because it is his. Asnjë njeri nuk e do vendin e tij sepse është I madh, por sepse është I tij. These last 2 days in Albania have taught me a lot about your country. Këto 2 ditë të fundit në Shqipëri më kanë mësuar shumë për vendin tuaj. I felt welcomed here, and I pray God that He continues to guide Albania. Jam ndjer I mikpritur edhe lutem Zotin që ai të vazhdojë të jetë në Shqipëri. And bring forth the right people and leaders to serve in truth and in love. Dhe të nxjerr drejtuesit e duhur për të shërbyer me dashuri dhe me vërtet. And this coalition, what you're doing, is a beautiful example of this, and it starts with the family. Dhe ky koalicion është një gjë e bukur që po bëni së bashku dhe fillon me familje. And I finish by saying that the famous Albanian nun, Mother Teresa, Dhe dua ta mbyll me fjalët e nurgeshës së njohur shqiptare Nën Teresa, put things in the right perspective by saying, e cila I vendos gjërat me perspektivën e duhur duke thënë, if you want to bring happiness to the world, go home and love your country, love your family. e cila tha, nëse do të keni mirësi, familjes tënde, kombit tënd, shoqërinë tënde dhe duaj familjes tënde. Thank you very much. Faleminderit.